është përsëritur, stërpërsëritur shumë herë në publik, edhe që reaktivizohet sa herë rilindja është në krizë, por unë jam i detyruar për të treguar sjelljen time preshtetari ndaj institucioneve të drejtësisë, në rast të parë modelin tim në raport me qytetarë dhe transparencën që duhet të tregoj çdo qytetar i cili është i përfshirë në politikë dhe ka funksionet larta publike, jam përgjigjur me shumë qetësi edhe me shumë durim për t'i ndihmuar për gjithë ato çështje si një deklarues që mund të ketë dieni për rrethana të caktuara apo për persona të caktuara. Cilat ishin pyetjet kryesore, zoti Meta? A u pyetët zoti Meta, cilat ishin pyetjet kryesore? Tani me grupit e tij. Po, fal. Në lidhje me zotin Ismaila e doja të pyesja, ka patur diskutime, aludime në publik, por edhe detaje nga procesi më pashëm, hetimor dhe gjyqësor. A keni ju, zoti Meta, lidhje dhe kontakte, apo keni patur më herët gjatë detyrës tuaj si Ministre Ekonomie kontakte, apo lidhje me zotin Kastrioti Ismaila? Mendoj që kam dhënë sqarime shteruse që në vitin 2015, kur është rihapur kjo çështje në publik, mas një shkrimi të një kolege tuaj, a cila... fjale e vërtet, e cila manipulonte të dhënat e procesit të arbitrajit në Vjenë, për të cilat kompania që mbronte qeverinë shqiptare dhe shtetin shqiptare, për palën shqiptare, Clifford Chance, në rrasë se nuk e mbani mend, bëri një deklarat zyrtare publike, të cilën e publikoi edhe e ndrifuga në faqen e kryeministrit Edi Rama në atë kohë. Dhe Clifford Chance përgënjeshtronte të gjitha mediat të cilat kishin përfshirë pa të drejtë emrin e kryetarit parlamentit në atë kohë Ilir Meta në procesin, sikur ishte përmendur në procesin e arbitrazhit si një person që mund të kishte përfituar nga çezi apo nga çezë dia. Ky është i përgënjeshtrim i botuar, jo vetëm publik, po i botuar në faqen e kryeministrisë me vetë bekimin e ndrifugës. Kështu që për sa i takon pyetjes tuaj, mund të them ato gjëra që i thash edhe atje dhe janë thënë dhe sërtën 1000 herë. Së pari, Ilir Meta nuk ka asnjë lidhje me procesin e privatizimit të çezit, sepse ka qenë opozit. Në atë kohë. Së dyti, Ilir Meta nuk ka asnjë lidhje me marrëveshjen çezdia, sepse kjo ishte çështje jo vetëm e çezit, por kjo marrëveshje është bërë në kohën që Ilir Meta nuk ka qenë ministër i ekonomisë dhe s'kishte asnjë lloj raporti as me çezin dhe me askënd tjetër. Ajo që është më e rëndësishme, duhet ta gulisni fort, është që gjatë 4 muajve si Ministër i Ekonomisë, që unë kam qënë, nga fundi shtatorit deri në fillim të janarit, qezi jo vetëm që nuk ka përfituar asgjë nga qeveria shqiptare apo nga Ministria e Ekonomisë, por kemi qënë në debate të vazhdushme për mungesën e performancës së tyre dhe për shkak të situatës së rënduar energjetike, sepse ata nuk po i bënin investimet si pas detyrimeve që këshin në marë, dhe së dyti në dhjetor, basi ere mori një vendim, pra ere ishte një institucion i pavarur, që vare nga parlamenti, mori një vendim që në gjykimin ton favorizonte qezin në raport me keshin, pra detyronte keshin që të shiste energji më lirë qezit, Ministria e Ekonomisë, Qeveria Shqiptare, e kanë kundërshtuar të vendim të erës dhe drejtori i keshit, që ka qenë në varsintimet drejt për drejt, Ëngjël Zeqo, jo vetëm ka kundërshtuar erën, por gjithashtu vendimet e erës i ka kundërshtuar të gjitha në gjykat dhe përplasja ka qenë aq e fortë midis qeverisë së erës, sa më pas ish kryetari i bordit të erës dha dorëheqjen. Pra, është shumë e qartë që sot dhe asnjëherë nuk mund të ftohem për të dhënë asnjë sqarim për asnjë aktimin. Pra, fal, për asnjë urdhër. Kam edhe një